Sangale, Mitsubishi, dhe BMW, Kia, tre makina janë që e kanë blokuar të gjithë rrugën. Luten ato që duan të ikin, dhe më thonë që të lëshojnë vendin. Sangale 48009 dhe Mitsubishi, Kia dhe BMW 34-25 KS, me regjistrim të Zvicrës. Edhe një lusim që të lëshojnë rrugën, të hapin rrugën për të kaluar misafiret në qytet. Gjithë